Ngjarjet në Shkodër zbulohet motivi se pse po vriten Ferhat Sakët. Fatos Ferhat Saku është ekzekutuar me 8 plumba, ndërsa miku i tij Fatmir Mehaj ka mbetur i plagosur. Pa kohë më parë, ka qenë Arjan Ferhat Saku i cili është ekzekutuar tekse shëtiste me kal. Fillimisht u mendua se vrasja e parë ndodhi aksidentalisht, por me ngjarjen e sotme shtohen shanset se ngjarjet mund të kenë një lidhje të përbashkët. Policia ka dyshime se Ferhat Sakët ka ndjeni për vrasjen e ish policit Boran Bërçana dhe bashkëtuese së tij, Silvin Doci, ndërsa po ekzekutohen për të humbur gjurmët e krimit. Ende nuk janë zbuluar autorët e këtyre vrasjeve, ndërsa ditën e sotme janë shoqëruar disa persona.